Lutja e të pafajshmit. Dëgjo, o Zot, çështjen time të drejtë, vështroje lutjen time. Vëri vesh lutjes sime, që del nga buzët jo shtiracake. Prej teje le të më vijë vendimi gjykues, sepse vetëm sytë e tu shikojnë të drejtën. Sprovoje zemrën time, vëreje atë natë, më sprovo me zjarr, në mua nuk do të gjesh padrejtësi. Goja ime s'gabon siç veprojnë njerëzit, në saje të fjalëve të buzëve të tua iu shmanga udhës së mujsharit. Mbaj hapat e mi brenda shtigjeve të tua, që këmbët të mos më marakoten. Në ndihmë të thërras ty, o Hyj, e më vështro, më prir veshin tënd e dëgjo fjalët e mia madhështore mbi mua dashurinë tënde. Ti që e shpëton nga armiku ata që shpresojnë në të djathtën tënde. Më ruaj porsi bebën e syrit, më fsheh nën hijen e krahëve të tu, prej syve të të pabesëve që po më përndjekin. Armiqtë e mi të tërbuar po më rrethojnë gjithkah, nga zemra e padhimbshme goja u flet kreni. Jo, po më afrohen tani, po më rrethojnë, m'i ngulën sytë për të më përplasur përtokë. Të ngjashëm me luanin i gatshëm për pre, me zogun e luanit që rri gati në pritë. Ngrihu, o Zot, dili para, përplas përle, me shpatën tënde ma shpëto jetën prej të paudhit, prej vdekëtarëve nga dora jote, o Zot, prej vdekëtarëve që s'ka pjesë në jetë. Mbushuani me të mirat e tua barkun. Le të ngopen dhe fëmijët e tyre e le të teprojnë edhe për foshnjat e tyre. E unë në pafajësi do ta shijoj fytyrën tënde e një ditë kur të zgjohem do të kënaqem me praninë tënde.